Të ndërruar shikues, është edicioni lajmeve në News 24. Që sot hyn në fuqi masat e reja anti-Covid me disa lehtësime, siç është heqja e detyrimit për të mbajtur maskën në mjediset e jashtme dhe zgjatja me 1 orë e lirisë së lëvizjes. Do të lidhemi me gazetarin Erion Skëndaj. Erion, përshëndetje. Nisita, përshëndetje. Ndodhem në sheshin Skënderbej dhe ajo që shikonin pas krave të mi nuk ka të bëjë fare me Covidin, sepse nuk ka asnjë shenjë të smundjes Covid në sheshin Skënderbej. Kjo edhe për faktin se nga sot ligjërohet heqja e maskës, pra mos qenia më e detyrueshme e përdorimit barierës mbrojtëse në ambientet publike dhe në rrugë. Sikundër shikoni, pra janë thuajse të gjithë pa maskë dhe duket tamam mirëfilli një ditë vere normale në Tiranë, ku qytetarët janë shumë më të relaksuar se sa një vit më parë. Pra, aktualisht po flasim, janë me qindra qytetarët që kanë zgjedhur të shijojnë diellin me pak re në Tiranë, dhe asnjëri prej tyre thuajse nuk ka maskë. Përfshirë edhe të moshuar kemi parë që nuk kanë më frikën e prekjes nga COVID-19. Ndërkohë, Erion, ne shohim edhe uniformat blu, të cilët e respektojnë strikt mbajtjen e barierës mbrojtëse, teksa lëvizin në sheshin Skënderbej janë të gjithë me maskë. Kemi edhe punonjëse të tjera të policisë bashkiake që i kemi pas krave të mi që nuk kanë maskë. Pra është në dëshirën e gjithsecilit përdorimi i maskës. Pra nuk kemi më të detyrueshëm përdorimin e maskës, por tani lihet qytetarëve që sipas dëshirës të përdorin ose jo barierën mbrojtëse në ambientet publike. Ndërkohë, sa i përket përdorimit të maskës në ambientet e brendshme, mbetet në fuqi pra ligji dhe penalitetet. Kudo ku qytetarët do të hynë pra në ambientet e brendshme publike, qofshin zyra, qofshin institucionet e tjera shtetërore, apo private, apo në autobus, pra kudo në ambientet publike të mbyllura përdorimi maskës mbetet detyrë dhe ka dhe penalitete në rast mos respektimi. Ajo që po thoja është fakti që edhe për kujtesë të publikut, maska u vendos në datën 15 tetor të vitit shkuar, pra 2020, për shkak të rritjes eksponenciale të shifrave, qofshin të infektimeve ditore që arritën në 257 në një ditë, qofshin të shtrimeve në spital që arritën diku në 249 shtrime, dhe për më tepër rritjes në vdekshmërisë që në 15 tetor numëroheshin 5 viktima në ditë. Ndërkohë që situata sot është kryekput e përmirësuar. Pra sot ne kemi realisht në Shqipëri një situatë tërsisht të përmirësuar, qoftë me muajin tetor të vitit kaluar, por qoftë edhe me muajin prill. Pra krahasohemi me muajin prill, muaji i dytë i pandemisë, ku aktualisht që flasim në të gjithë vendin nuk janë më shumë se 15 të infektuar për 100 mijë banor. Pra gjithsej në Shqipëri janë rreth 430 të infektuar. Aq saç kishte edhe në prill të vitit kaluar, por me një ndryshim shumë të madh. Aso kohë kurba ishte në rritje dhe tani më kurba është drejt sheshimi, pra drejt shuarjes. Po, ndërkohë Erion, je ndodhesh në shesh. Po, kuptueshme se si... Po, a ka nisur vaksinimi i taksistëve, sikurse u tha ditën e djeshme që do të niste vaksinimi i kategorisë taksistëve me Sputnik, me vaksinën Sputnik? Atëherë, sipas informacioneve tona, vaksinimi do të niste në orën 9, por jo në shesh, sepse vaksina Sputnik realizohet vetëm në ambientet e stadiumit Air Albania. Pra, okay, ky vaksinim do të realizohet ambientet e Air Albania. Ndërkohë që në shesh realizohen vetëm dy vaksina. Vaksina kineze, CoronaVax 600 dhe AstraZeneca doza e parë për personat dhe për kategoritë që konsiderohen kategori risku për prekje nga COVID-19. Ajo që po thoja është fakti se me të gjithë që kemi biseduar me qytetarët, ngrën me të drejtë pyetjen, përse qeveria vjen të mbaj orën policore, sepse ora policore është një mekanizëm shtrëngues i vendosur nga policia me të drejtë në dhe nga qeveria me të drejtë në datën 11 nëntor të vitit kaluar, kur infeksionet ishin 85 herë më të larta se sa sot,
shtrimet në spitale ishin 9 herë më të larta se sa sot, dhe vdekshmëria ishte 11 herë më e lartë se sa raportohet sot. Dhe për më tepër, infeksionet aktive, pra rastet aktive në vend, numëroheshin 12.000 në datën 11 nëntor të vitit kaluar, ndërkohë që sot kemi vetëm 433 të infektuar në të gjithë vendin, shifër që pritet të bjerë me raportimin e ditës së sotme, pra me buletinin e radhës. Edhe me të drejtë shtrohet pyetja pse mbahet një mekanizëm shtrëngues i cili nuk përkon pra me situatën reale të pandemisë në Shqipëri, që të paktën që prej muajit mars dhe deri më tani ka treguar vetëm rënje. Faleminderit Erion Skëndaj për informacionin që përcolle.